Vreshtat në serat e zonës Allkaj në Lushnja kanë prodhim të bollshëm. Rrushi për industri i mbjell në fusha e kodra u dëmtua nga klima jo e favorshme e këtij viti, por serat janë plot me rrush tavoline. Për Ylka Sefën, ky është viti më i suksesshëm për faktin se prodhimi jo vetëm që po shitet i gjithë, por edhe me çmim të lartë. Nga 120 deri në 150 lek për kilogram është kërkesa aktuale për tregun e Shumicës, dhe cilësia është në parametrat e duhur. Po, ne këtu kemi 1 hektar. Është një varietet rrush tavoline, regal, tani nga prodhimi. Po punove normal që do bësh prodhimin, mirë, mendoj se mirë. 40 kuintal për dy lym, tregu i brendshëm, tregu jon, ka kërkesë si vjet, se s'para ka shumë rrush, po që më mirë se vitet e tjera, normal, se vitet e tjera se ka pasur. Po për momentin, me fjallë si 1100 lek, 1200. Shitja vazhdon e këti rushi, vazhdon deri në 8-or, 9-or, 10-or, se është rushi vanë. Specialistët e bujqësis thonë se prodhuesit e vreshtove këtë vit kanë shtuar volumin e punës për të luftuar sëmundjet që prekën si përfaqet e mbjella. Për agronomin Beshir Sina, shumë shpenzime dhe punkrau të bëra nga pronarët e vreshtove, tashmë po shpërblehen me shitjet. Rushi për konsum tavoline po tregtohet me shumicë. Themi se e përgjithshme është që në zonë tonë është shumë pozitive, është mbajtur rushi me shumë mund dhe me shumë shpenzime. Dhe me thënë drejtën, fermerët tani po shijojnë edhe çmimin e shitjes, duke qenë se në zonat ndryshme prodhimet nuk ka qenë të mbara, në zonat veçanta, si zona jon, kanë ruajtur në tërsi nga smundjet vreshtarin, edhe po shijojnë tamam çmim frutet e punës. Edhe çmimet janë mbi 1000 lek. Zona Allkaj ka mbi 200 hektar vreshta në sera dhe çdo vit sipërfaqet po shtohen me varietete për konsum ditor. Aktualisht prodhimi këtë vit po tregtohet gjithë mbi 100 lek për kilogram dhe sasia që është e paviel do të furnizojë tregun vendas deri në 10 orë për vitin e ri.